Hej, përshëndetje të gjithëve nga unë Xhensila Myrtezaj. Sot kam një super lajm për ju. Jam shumë e lumtur t'ju njoftoj se po bashkëpunoj me Star Gift Albania për një nga giveaway-t më të veçantë të realizuar ndonjëherë në Shqipëri, ku do të dhurohet një super makinë dhe shumë e shumë dhurata të tjera. Kjo është një super mundësi për të gjitha bizneset që dëshirojnë të rrisin ndjekësit e tyre në Instagram. Për t'u bërë pjesë e këtij bashkëpunimi, ju ftoj të kontaktoni në faqen Star Gift Albania. Nxitoni, sepse vendet janë shumë të limituara. Ju dua Xhensila shumë. Suksese!